verzioni më I sakt është që ka rezistuar mi dërzu çantën e krahut. Aty ka pas ca të holla, një thunë konsiderushme të holla, sepse ata patën ble shpikit në Prishtinë dhe ishin të ju rogullu për me hynë në shtëpi të re. Edhe si ka ndodhë, ata nuk e di a e kanë ditë, po shumë ka qenë mbi 3000 euro. Edhe ja u kanë plaçkit gjitha telefona, storiari, qa ka posë. Ende unë një batë e mi si këmë takë. Verzioni ti është që I ka gjujtë thmin pikerit edhe në gjuën suedeze I pas ka pa thonë ik, po më sa duket është nga tru pak edhe me rripin e sigurisë. Ende besoni, ende tashë takova në Varrim se sot këna orën me nxesë. Ende së këmë bisedu detalisht më ta. Onë shtë të mërsh me manipulohet me kësi gjëra. Naimi e ka pagu qësa shpenzimit vla vetë marë me arë regullu veturën për më smërshit në borë. En, unë e di sa ka dosh Naimi lirë tonë. Falem dhe shumë.